Janari ka ardhur me temperatura të ulta por dhe çmime të rritura të gazit. Akciza e gazit për automjetet duket se ka rënduar këto ditë edhe në blerjen e gazit me bombula për konsum familjar. Gjatë inspektimit të kushteve të sigurisë në një nga pikat e karburantit, drejtori i inspektimit të pajisjeve nën presion u kërkon klientëve të mos i mbushin bombulat në pikat ku furnizohen automjetet, por të marrin bombulat të gatshme pranë pikave të karburantit. Nuk duhet të mbushim bombulat nëpër autogazet. Nuk duhet. Legjislacioni shqiptar krijon ose u ka krijuar hapësirën dhe stacioneve të karburantit që të tregtojnë këtë në produkt me bombulat të mbushura. Çka nuk kupton? Një kontroll të sigurt të bombulave përpara futjes në treg, që kryhet nga subjektet e shumicës, dhe një garanci shumë herë më të madhe për qytetarët që përdorin këto bombla. Kështu sipas tij konsumatorët familjar shmangin çmime të rritura nga akciza, por edhe për llogaritje në sasi të ndryshme. Gazi në autogazet tregtohet në vlerë monetare me lek dhe është në litra, ndërsa bomblat tregtohen me peshë në kilogram. Në këtë kuadër po të bësh edhe për llogaritjet i bie që të jetë çmimi më i lirë në bombla dhe objekt i ndryshimeve apo i ligjit të akcizës është akciza është vendosur për në produktin që tregtohet në autogaz. Kërkesa për gaz këto ditë është rritur për shkak të temperaturave të ulta, ndërsa drejtuesit e zjarrfikses në Tiranë ftojnë konsumatorët për më shumë kujdes në përdorim. U bëmë edhe një thirrje qytetarëve që në këto ditë të ftohta dimri, ku dihet që përdorimi i gazit lëngshëm është më i madh, të tregojnë një kujdes në përdorimin e gazit në ambientet e banimit. Tregtimi i bombulave të gazit në pikat e karburantit ka filluar së fundi pasi ligji takson ndryshe gazin për ngrohje e gatim dhe gazin për automjetet.